Të doja të kisha disa mendime qytetarë, Sara, nëse mundesh të marrësh zërat e tyre, përse protestojnë sot? Po, shkojmë të zona e sheshit të thotë. Unë jam në Madhakasë me urgjinë. Po këtu në Tiranë kam marrë kod e fundit. Edhe pse ke dalë sot në protestë? Kryesisht për çfarë duhet të dal? Çka ka bën mirë ai? Po pensiona apo? Sa keni pensioni dhe çfarë profesioni keni? 123.000 lekë pension marr. E çfarë profesioni keni pasur? Po kush ka punuar lu më gjithandej? Ja Po Ardit, çfarë po ndodh? Flori, ky ishte një nga pensionistët dhe qytetarët që është ulur në mes të sheshit Wilson për të protestuar, ndërkohë që në anën tjetër ka një situatë pasi është duke lvizur autoboti me ujë, të cilin e përshkrova pak më herët që ishte duke u përgatitur dhe do të shohim nëse do të përdoret nga policia për të përçarë